Faleminderit shumë për interesimin e treguar. Me kryetarin e Lidhjes Demokratike të Kosovës, deputetin në Kuvend të Republikës, Lumir Abdixhikun, ishim në një takim afër 2 orë. Me këtë rast diskutuam për situatën e re politike pas aktgjykimit të Gjykatës Kushtetuese, e cila efektivisht e anuloi dekretin presidencial, na mundësoi që të mblidhemi në Kuvend të Republikës dhe të vazhdojmë me seanca plenare, por natyrisht çështja kryesore që u diskutua, por më duhet të them jo e vetmja, është pikërisht fakti që na kanë ngelur edhe 3 javë deri tek zgjedhja e presidentit dhe për këtë duhet t'i maksimizojmë përpjekjet. Takimi shkoi në një atmosferë konstruktive dhe dashamirëse. Jemi të përcaktuar që t'i shmangim zgjedhjet e reja, sepse zgjedhjet e reja nuk do të ishin zgjidhje për numrin prej 80 deputetësh. Me fjalë të tjera, është vështirë që ta paramendojmë një fushatë zgjedhore ku ne i risjellim platformat dhe programet tona me po të njëjtat zotime, kërkojmë sërish votën e të njëjtëve qytetarë për një rezultat që e dim që nuk mund të jetë shumë ndryshe, ndërkohë që ne nuk e kemi më sfidë, natyrisht, numrin prej 61 deputetëve për formimin e qeverisë, por definitivisht është sfidë tejet gjigante ajo që një parti të ketë 80 deputet dhe të mund ta zgjedh vetë edhe presidentin. Ju e dini shumë mirë që jemi përpjekur edhe më herët dhe kandidati ynë, Glauk Konjufca, është zyrtarizuar më pak se 30 orë para mesnatës ndërmjet 5 dhe 6 marsit, ndërkaq kundër kandidatja e tij, doktoresha Fatmire Mulhaxha Kollçaku, është zyrtarizuar më pak se 3 orë para mesnatës ndërmjet 5 dhe 6 marsit. Pra, ne kemi bërë përzgjedhje të detyruar për brenda subjektit tonë, në ndërkohë kur nuk nxirrte askush asnjë propozim për kandidat. Dhe ndodhemi tani ku ndodhemi. Unë vazhdoj të jem optimist se me takime dhe bisedime të këtilla do të mund të arrijmë një marrëveshje politike, por këtë nuk mund ta them që e kemi sot, veçse atmosfera konstruktive në njërën anë dhe dashamirësia që t'i shmangim zgjedhjet e reja që nuk janë zgjidhje e re në anën tjetër, më bën optimist për këto 3 javët e mbetura që uroj të mos i shfrytëzojmë deri në ditën apo nganjëherë siç po bëhet në institucionet tona orën e fundit. Zoti Kurti, cilat ishin opsionet cilat dolën në tavolinë nga ana juaj, por po ashtu edhe nga ana e zotit Abdixhiku? A pati emra konkret, a pati ide konkrete për zgjidhjen e këtij problemi? Tash ne jemi udhëheqës të subjekteve që janë demokratike dhe jemi transparent sa i përket procesit, mirë po megjithatë takimi ishte tet-a-tet dhe ne duhet të ruajmë konfidencialitetin e bisedimeve. Në momentin kur propozimet, iniciativat sjellin rezultat konkret, atëherë do të mund të përgjigjemi konkretisht për të arriturat. Por përderisa ky nuk është rasti, nuk mund të flasim për mendime që i themi aty, e të cilat as nuk kanë sjellur dështim, por as sukses. Përderisa jemi në këtë fazë, gjithmonë do t'ju njoftojmë për takimet që bëjmë, mirë po nuk mund të flasim për emrat konkret të cilët nuk kanë rezultuar me një marrëveshje politike në këtë rast midis Vetëvendosjes dhe LDK-së. Çfarë do ju ministër? Kush duhet të lëshoj pek kësaj radhe më shumë? Votat e LDK-së kryeministër apo siç keni thënë duhet 85, 86, pra duhet marrëveshje mes tri subjekteve. Unë vazhdoj ta kem qëndrimin e njëjtë që nëse kemi një emër të përveçëm dhe po synojmë që të jenë veç se 80 apo 81 veta në sallë në këtë legjislaturën e 10, ky do të ishte një rrezik tepër i madh. Vetëm një shumicë prej 84, 85 është ajo që do të na bënte komod për emrat e përveçëm për 80 deputet që qëndrojnë në sallë dhe votojnë për të zgjedhur presidenti. Dhe më tutje unë besoj që numri 80-81 nuk është caku ynë për të ecur përpara, është më shumë se aq, 80-81 duhet të jetë rezultati i mbramë në rastin më të keq. Por jo, jo, jo të jetë synimi ynë maksimalisht. Edhe më herët kam thënë, duhet të synojmë, duhet të synojmë deri në ditën e fundit që t'i kemi jo 80-81, po 84-5. Do të përpiqem, do të përpiqem që të takohem edhe me kryetarin e PDK-së Bedri Hamza, për shkak se presidenti nuk do të jetë jo vetëm i një partie, po as i dy partive. Presidenti është shprehje e unitetit të popullit. Kush duhet të lëshojë pe më shumë kësaj radhe, zoti kryeministër? Kush duhet të lëshojë pe më shumë kësaj radhe? Jeni të gatshëm t'ia jepni postin e presidentit PDK, sepse kërkesa e tyre është për takim. Partia Demokratike e Kosovës asnjëherë nuk ka nxjerrë asnjë emër përpara nesh. Ajo vetëm ka kërkuar që ne t'i besojmë në mënyrë absolute dhe të verbër, pra absolute që dy kandidatët të jenë të PDK-së dhe të verbër që të mos na e tregojnë emrin paraprakisht, si subjekt demokratik që jemi, me statutin e Lëvizjes Vetëvendosje, me mua si kryetar i saj, kjo e bën të pamundur marrëveshjen, prandaj uroj që në komunikimet dhe takimet në vijim me kryetarin e PDK-së, kjo të ndryshojë, sepse nuk mund të ketë marrëveshje politike për presidentin e ardhshëm, përderisa nuk e thua asnjëherë askujt asnjë emër. Faleminderit shumë.